Sot do të përgatis një supë me karota dhe me makarona. Do të më duhen 500 gram me karota, 500-600 gram për 4-5 persona. Do të më duhet 15 gram gjalp, 300 ml krem qumshti dhe kripa piperi zi dhe makarona gati pak më shumë se një filxhan çaj. Janë nga këto makaronat që janë në formën e shkronjave. Kjo është një supë që gjyshja ja u bënte fëmijëve të mi kur ishin të vegjël në Nalumja. Unë sot do ta gatuaj. Do t'i gri në fillim karotat në rende. Jo nga këto ana e vogël, po nga ana e që është më e madhe e rendes. Do i grim të gjitha karotat dhe do i kaurdis me gjalp. Pasi i griva mirë të gjitha karotat, do t'i shtoj në tenxhere dhe këtu do të shtoj edhe gjalpin. Dhe për 3-4 minuta unë do t'i kaurdis në një temperaturë të lehtë, të mesatare, jo shumë të fortë. Kjo mund të quhet për fëmijët e mi supa e gjyshes e nenës. Gjithmonë kështu i thonë, supa e nenës. Nga që e duan shumë. Pasi për 3-4 minuta i kam kaurdisur karotat, shohim që dhe ngjyra e tyre paksa ka ndryshuar nga kaurdisja dhe do t'i shtojmë ujin, 1,5 litër me ujë. Do t'i shtojmë ujin, do t'i mbuloj me kapak dhe në momentin që fillojnë të vlojnë, sa po fillojnë të vlojnë, nuk ka shumë nevojë që të zjejnë karotat, sepse janë shumë të buta dhe është më mirë se janë më të shishme ashtu. Sa të fillojnë të vlojnë, do të hedhim, do të shtojmë makaronat. Sa po filloj pak të zjej, që të marri val, do t'i shtojmë makaronat, sepse nuk ka shumë nevojë që të zjejnë karotat, se zjejnë shpejt. Do të shtojmë dhe këto makaronat shkronja, që janë në formën e shkronjave. Piperin e zi do t'a shtojmë, edhe kripën që na duhet për gatim. Një luk çaj gati. Dhe do t'i lëmë sa të zbuten dhe të zjejnë makaronat plotësisht. E kemi lënë të zjej mirë të zbuten makaronat, po ta shohim janë zbutur, kanë zjerë. Me thënë nuk kanë ndonjë kohë 20 minuta, 30 minuta apo 10 minuta, vetëm thjesht sa të zjejnë makaronat që të zbuten. Dhe në momentin që ato janë zbutur, ne do t'i shtojmë edhe kremin e qumshit. Ne shtojmë dhe kremin e qumshit dhe përderisa ky është i ftohtë, do të presim derisa të vlojë. Se ftohet, i bie temperatura gjellës. Por ne do ta presim derisa të vlojë përsëri dhe në momentin që kjo vlon, është gati dhe do ta heqim nga zjarri. Dhe ja ku e kemi supën të përfunduar, supën me karota. Kjo pra është supa e nënës e fëmijëve të mi që e pëlqejnë shumë edhe unë mendova ta ndaj me ju sot. E kemi servirur në pjatë dhe sipas dëshirës, kjo është një supë shumë e ëmbël, por sipas dëshirës mund të përdorim dhe pak disa pika limon dhe shumë pak majdanoz të grirë që mund ta vendosim mbi sipërfaqen e saj. Është shumë e shijshme.